Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Dhe ja ku jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, ndërkohë që unë dua ta them, vazhdoj ta them, rreth e përqark situata. Jemi të rrethuar. Ka meshkuj me testosteronin në qiell. Mua më vjen mirë që ka ende një mënyrë për ta shfryr testosteronin, edhe ajo është ndjekje e një ndeshje në stadium. Ka fishek zjarë, që pëllëcasin. Më mirë që rrethojnë stadiumin për të futur në stadium dhe për të parandesis, mund të rrethonin dhe godinë e Top Channelit për të hyrë brënda në shpinë e Big Brotherit. Pash. Dhe për të futur Luisin, për shabull. Pash, se në ka shumë meshkuj që ndërrojnë që të rrinë, pra të ndërrojnë gjysma meshkuj e Shqipëris, jo gjysma, 90% e meshkuj e Shqipëris, që të kenë mundësin të avari Luisin më duket pak traumatike. Nuk e di nëse ke vënë re sa kokë verdhë qarkullojnë nëpër Tiranë kohët e fundit. Në... është hapur moda kokave të verdha? Pa. Shumë okay. Ecim, vazhdojmë. Shumë, paktën është një gjë shumë e bukur, sepse ti shef një kokë të verdhë dhe ndron rrugë. Pra është mirë ti identifikojmë kush janë. E tham që jemi të rrethuar. Dhe sa mirë që po luajnë kokën me të verdhë, që ti njohim. Ti njohim kush janë. Blerina. Coloreto. Një ngjarje që nuk e di pse u mor, u rimor, u qarkullua, ishte një deklaratë që ka bërë Genci Fuga. I cili fliste për vështirësitë e aktorit dhe për ta, si më thën, për të mbritur në fund të muajit, për të përcjell mesazhin që është realiteti i çdo shqiptari që jeton me djersë të ndershme, që në fund i muajit mezi arrihet. Pra ti mund të jesh edhe një aktor, mund të jesh edhe në teatr kombëtar, por fundi i muajit me ato rroga ku diun 600-700, ku diun këtë sa janë, po dhe un pyes veten si mund të jetoj njeriu me se dëgjoj për shembull njerëz që thonë po nuk ka njerëz që duan të punojnë. Po ja se do rriten tani rrobat. Nëse ti jep 400.000 lek, si mund të jetoj njëri me 400.000 lek tiranë? Ah, jo, 400.000 lek, aq do shkojë rroga minimale. Të shkon më lirë të rrish në shtëpi. Dhe të aman të keqë në kolo, se nuk kemi nevojë në Shqipëri për këtë lloj incentivimi. Desha të dalë këtë çështje parave, Blerina. Sepse gjithmonë është keq kuptuar kjo puna e fugës, pse bën ai sikur është një situatë, ai ka dashur të amplifikoj një situatë reale mes komunitetit aktorëve. Pra nuk po flas për ata që marrin fondet nga bashkia. Ashtu ta. Pra aktorët që marrin thjesht po rrogën e vet me djersë. Dhe desha të bëj një ofertë. Ma thuaj. Po të jap 1 milion euro. He mama. Apo i do dollar. Është kurs më i dobët, merr një euro për mua. A mendon që realisht ndryshon diçka në jetën tënde me 1 milion euro? Po si ndryshon? Gjithçka ndryshon. Je i sigurt? Gjithçka. Okej, okay, sepse kemi parë një serial. Kur do më japësh tani? Kemi parë një serial Succession, ja duro pritse në fund bisedë, prita mbarojmë te emision. Në fund do më kam parë një serial Succession ku është një dialog mes dy vetëve, është kryesisht është një serial që flet për jetë pasanikësh, për ata që nuk e kanë parë, s'e kanë ndjekur. Dhe ka një moment një dialog mes dy prej personazheve ku njëri janë kohë tjetër që thotë gjyshi thotë do më heq nga trashëgimia. Mos. Do më jap vetëm 5 milion dollar edhe kaq, si po thon. Gjyshi ishte miliarder, po themi, po do ishte nga trashëgimia, do jepte vetëm 5 milion dollar kështu para xhepit. Dhe ky tjetri thot, po të merr në qafi, thot. Po. Sepse 5 milion thot, nuk të dalin për asgjë. As për të mbyllur muaj. Nuk je i varfër, pra nuk mund të thuash je i varfër, por nuk je i pasur, pra nuk. Dhe janë dhe praktikisht je si peshku pa ujë. Ashtu da. Tani 1 milion. 1 milion po. Kur do më japësh? Je sigur që të bën punë? Jashtë masë, do mbyll vrimat e mia. Pra edhe familjes dhe shoqërisë. Po, kush ka vrimë le ta afrohet. Je sigur që me 1 milion euro në xhep ti do ishe në xhep ose në bankë, ti do ishe njëri i lumtur pas stresit pa. Pa, pa, pa. Nuk dua më shumë aq. Atëherë po do të jap 10 milion euro. Dhe ti me një kusht. Ha. 10 milion euro do të bënim punë apo jo? Ue. Më shumë se sa një. Ue. Po me një kusht që ti mos zgjoshe nesër në mëngjes. Të zgjem në darkë. Jo, mos zgjohesh fare. Çfarë thua ora? Pra ti jap sot 10 milion euro. Po të thaf të goj. Po flasim për gjumin e përjetshëm Chloe. Oh, pra, jo. Që ti mos zgjohesh më është ideja. Pra Kolo, ti do kesh jo. Ditë. Po ta gdhish Chloe, ta gdhish dhe ti prish të 10 milionçet, po unë të jap 10 milion me kushtin që ti nesër nuk zgjohesh më. Po pse ja kesh negativ? Jo, desha vetëm të. Jo, ora nuk desha, i dua. Nuk i do. Mbaj. Pra zgjimi nesër në mëngjes është më rëndësishëm se 10 milion euro. Sigurisht. Po. Po mirë, ti zgjohesh ditë për ditë në mëngjes. Pa kokës lekë. Është më rëndësishëm se 10 milion euro që zgjimi jo.
Po pse nuk je e lumtur? Pse gatë 1 milion të dëmtuash tani? Dhe nuk e kam vetë vetëm pse nuk je e lumtur me faktin. A nuk është fakti që zgjohesh në mëngjes? A nuk është një gjë e bukur vetveten? Është gjëja më e bukur tani, dëmtuash që s'do më japësh ato 1 milionët që premtove. Jo, thot Kloj, më Kloj, po je në po e ke jetën gjithë jetën përpara më Kloj, se në do të thënë je një morsh që vetëm zgjimi mëngjes duhet të ishte gëzimi vetëm dhe e gjë më mjaftueshme për të qenë i lumtur, mendoj unë. Fakti jo, thot Kloj. Unë e kam parë këtë lojën që e bënin diku dhe më bëri të mendoj dhe mua, thash po mirë, unë kur zgjohem në mëngjes, zgjohem me ufe buf dhe unë jam nga ata që zgjohet pa, pas herë me ufe buf. E thash, pa nuk është fakti që ne po zgjohemi dhe ka njerëz që nuk zgjohen në mëngjes, a nuk është kjo një gjë e bukur mjaftueshëm? Është. Në fakt kjo është vlerësoshjeta. Për të edhe sot, i hapa syt, që ne kemi gjallë. Unë do ta provoj nesër kur zgjohem. Do ta provoj një herë. Provoje. Dhe pastaj do flasim për atë 1 milion që gjithë premtova. Okej. Okay. Çfarë do na japësh Kloi në gjë të bukur, në gjë të gëzueshme? Për të përmbyllur këtë debatin e 1 milion eurove. Kemë një këngë shumë të bukur, Kolo. Jo, është një nuk është një këngë, është një ninull. Është një ninull që unë do doja që për shembull, kur vjen puna për të kënduar diçka fëmijëve, unë do doja të këndoja një gjë si kjo. Hanjer. Është një version i Nirvanave Where Did You Sleep Last Night nga një grup që është grupi ka një historinë vete, po kam frikë mos ngatrohem kur ta them dhe do më rafi Kloi. Kështu që Slide Bells me Where Did You Sleep Last Night.